tashur dhe tani lajmet e shkurtra. Vjen në mbrëmjen e Mitrovic ndodhi një shpërtim fuqishëm si rezultat cilës uvran dy ushtarë italianë të fortë. Opet ove shqiptari, majku im jebem da im jebem. Pa da, a në bëjë samo na Srbë, nego i ove stranci. I dhe gjova lajmet, po ato nuk thanë se i kishin brata. Gjithë këshjet në ata mund të Srbën ka ardhur. Moja baka je govorila da se nikad na put ne ide bez pokuvanog pileta. E, spominjala baka neku vizu. Stop, stop! Dobro večer, pasoš je dokument. Ja mi sad ako za dokument, è falso. Senza ti sa, è proprio falso. È falso. Falso. Vi Marko, poi ti sa. Zašto? Sredimo neke formane. Vai, vai! Non ti porto nel tuo paese di merda! Ecco, lo può stare, forza, titolare, vinto!